Her pas here, ne hasim në kërkime shkencore dhe gjetje në lidhje me gjendjen e tokës, çështjet e lidhura me mjedisin dhe mënyrën se si bota ndikohet nga veprimet dhe përpjekjet e njerëzimit. Më pas, detyrohemi të bëjmë zgjedhjet e duhura dhe të veprojmë për çështje që do të sjellin përfitime për mjedisin, për ne dhe ata përreth nesh. Edhe pse një thirrje dhe nevojë e tillë ka dalë në sipërfaqe në botën e sotme, inkurajimi për mirëqenjen e mjedisit ton është përmendur edhe praktikuar prej kohësh nga profeti Muhammed më shumë se 1400 vjet më parë. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam vjen deri tek ne nëpërmjet transmetimeve apo edhe teksteve në shumë dimensione. Njëri prej këtyre dimensioneve është edhe kujdesi i tij ndaj përdorimit. Muhammedi alaihi salam është krenaria e njerëzimit, që prej 14 shekush të gjithë gjenit botëror, mendimtarët, teoricienët dhe filozofët e mëdhenj janë përulur në hijen e tij, duke thënë se ti je njeriu për të cilin ne krenohemi që i përkasim. Shikojmë një kujdes të veçantë të profetit Muhammed alaihi salam për sa i përket përdorimit të burimeve natyrore. Jetojmë në një botë ku jo çdo gjë është e rinovueshme, dhe gjërat që janë të rinovueshme janë të pamjaftueshme kur i krahason me kërkesën e rritjes të fuqisë konsumatore. Për shembull, shikojmë profetin alaihi salam, kemi plot të dhëna se ai merrte abdes me një gjysmë litri ose përdorte 2.5 litra ujë për të kryer ritualin e banjës, për të bërë dush. Dikush mund thotë se ishte i kufizuar nga kushtet në vendin që ai ndodhej, pasi uji ishte me pakicë. Por në fakt nuk është kështu. Shikojmë po këtë profet i cili i thotë, nëse ju ndodheni afër një lumi, nuk mund të përdorni më shumë ujë sesa ajo që përmenda pak më lart. Të njëjtën qasjet profetit e shikojmë edhe në fushë të tjera të jetës, duke na orientuar ne drejt një filozofie jetese e cila do të ishte zgjidhje për shumë probleme që ekzistojnë ditën e sotme. Uria, 1/3 e ushqimeve që sot prodhohen hidhen. Kemi probleme me ekosistemin, kemi probleme me karakter financiar e me radh. Për gjitha këto, qasja e profetit bëhet një zgjidhje në ditën e sotme. Pemët dhe bimët gjenden në zonat të ndryshme të një vendi, po ashtu në shumë pjesë të botës. Ato njihen për cilësin që japin ajrit ton, duke thithur ndotësit, pra dioksidin e karbonit, dhe duke qliruar oksigenin, si dhe duke ullur, duke ndihmuar edhe në reduktimin e niveleve të ozonit, përmirsojnë automatikisht edhe shëndetin ton, dhe të si tonin ashtu edhe të qenieve të tjera në rruzullin toksor. Profeti Muhammed alaihi salam e ka nxitur dhe ka inkurajuar mbjelljen dhe kultivimin e pemëve apo të bimëve. Në një hadith që na e transmeton Enes ibn Malik radiallahu anhu, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam na thot kështu: çdo besimtar musliman i cili mbjell një far apo një pemë e prej kësaj ushqehet një kafsh, një person apo çdo qenie tjetër, atëherë ky akt shënohet si një dhurat sadakaje. Pra profeti Muhammed alayhi salam kësaj lloj vepre na jep shpërblimin ne sikur ne të kemi dhënë një sadaka. Prandaj edhe çdo lloj aktiviteti e bërë në këtë drejtim, çdo lloj nisme e marrë në këtë drejtim, na mundëson e përmirësimin e shëndetit ton, të ambientit ku ne vegjendemi, të mjedisit përreth, e po ashtu pastaj na jep shpërblime edhe në botën tjetër, në botën e ahiretit. Prandaj le ta bëjmë më të mirë, le ta bëjmë më të pastër ambientin ku ne vegjendemi, e si rrëdhoi që të gjitha qenjet të jetojnë në harmoni në botën tonë. Besoj të gjithë deri diku jemi të njohur me parimin e tre R-ve. E para, redukto, ripërdor edhe riciklo. Bazuar në këto parime, kërkohet prej nesh si individ ose si shoqëri që të reduktojmë konsumin për të mos shkuar në shpërdorim, të ripërdorim ato element, ato produkte që ne përdorim më aq sa kemi mundësi. Gjithashtu, pasi të ketë përfunduar ciklin e vet, një produkt, qoftë ushqimor, qoftë një send tjetër, ta riciklojmë duke futur përsëri në ripërdorim për një qëllim të ri. Ka shumë transmetime në lidhje
me këtë parim ose rreth këtij parimi që nga periudha profetike. Sahabet përmendin që profeti her pas here me sandalet e tij në momentin që arrinin në përfundim të ciklit të tyre të përdorimit, i riciklonte, i ripërdorte, i qepte ose dhe i fuste përsëri në përdorim. Në transmetim tjetër pyetet Hazreti Aisha radhiyallahu anha, çfarë bënte profeti sallallahu alaihi wasallam në shtëpi? Dhe përgjigjja e saj ishte siç bëni edhe ju në shtëpinë tuaj, si çdo njëri prej jush bën në shtëpinë e vet, edhe ai diku që ndis, diku rrobat e grisura i arnon apo edhe sandalet e veta të grisura i arnon. Ne si besimtar na takon që këto parime profetike ti marrim dhe ti zbatojmë në jetën e jona. E thamë edhe njëherë, qoftë si individ apo edhe si shoqëri më gjerë. Jo domosdoshmërisht do ripërdorim çdo gjë ose do riciklojmë çdo gjë që është e mundur, por duhet t'rregojmë të kujdesshëm. Duhet të reduktojmë mos shkojmë në shpërdorim, të përdorim aq sa kemi nevojë, aq sa na takon. Nëse kemi mundësi një libër nëse vjen fjala apo një send, këpucë, veshje, veshmbathje, të mund t'i ripërdorim, t'i futim përsëri në përdorim. Nëse ne kemi diçka që ka arritur në ciklin e fundit dhe nuk mund ta përdorim, një telefon mund të jetë një laptop apo diçka tjetër, na takon që ta fusim në riciklim, pra sa ne mundemi. Kjo ndikon jo vetëm tek ne si persona, jo vetëm në faktin që ne si persona mund të bëhemi persona më të mirë dhe në të njëjtën kohë edhe besimtar, praktikant më të mirë, por gjithashtu kjo ndikon në rrethin ton, qoftë në rrethin e ngushtë familjar, qoftë në rreth më të gjerë shoqëror, por ndikon gjithashtu edhe në rrethin, nëse mund ta quajmë botëror. Ne jemi pjesë e një shoqërie shumë të gjerë mbar botën, kështu që ndikojmë edhe në veten ton, por ndikojmë edhe në qëndrueshmërinë e mbar tokës si rruzull. Ashtu si njerëzit, edhe kafshët janë ndër krijesat më të rëndësishme të Allahut në tokë. Kafshët luajnë një rol shumë të rëndësishëm në ekosistem. Në mënyrë krejt të pavetëdijshme, ato bashkëjetojnë dhe balancojnë njëra tjetrën për të ruajtur ekosistemin nga ndikimet negative që mund të ndodhin, siç mund të jenë ngrohja globale apo edhe ndotja e mjedisit. Duke marrë parasysh që kafshët e kryejnë më së miri rolin e tyre në mjedis, duke e ruajtur dhe duke e shpëtuar planetin nga shumë faktor negativ që mund të vinë atij, edhe njeriut, i cili është cilësuar si mëkëmbës i Zotit në tokë, i bie përgjegjësia dhe detyra për të çuar në vend ruajtjen e mjedisit dhe të ekosistemit. Lidhur me këtë çështje, një hadith të transmetuar nga Ebu Hurejra, kur e kam pyetur pejgamberin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, disa njerëz që kanë shkuar pranë tij dhe i kanë thënë: "O i dërguari i Allahut, a ka shpërblim për atë njeri i cili kujdeset për kafshët?" Dhe profeti Muhammed alaihi salam i është përgjigjur: "Patjetër që po. Për cilindo person i cili kujdeset për krijesat e Allahut, ai do të shpërblehet." Duke marrë parasysh përgjigjen e profetit Muhammed alaihi salam në hadithën e sipër përmendur, ne nxjerrim në pa faktin që për atë njeri i cili kujdeset për krijesat e Allahut ka shpërblim dhe kjo është një vepër shumë fisnike. Toka është një organizëm i gjallë e cila përmban brenda saj me miliona krijesa dhe gjallësa. Dhe njeriu, duke kujdesur në këtë mënyrë për një pjesë prej tyre, është bërë pjesë e zinxhirit të kujdesit të gjithë ekosistemit dhe mjedisit ku ai jeton. Njeriu, duke kujdesur për mjedisin dhe krijesat e Allahut, në këtë mënyrë ka marrë edhe shpërblimin, por i ka bërë vetes dhurat, por jo vetëm vetes e tij, por edhe të gjithë shoqërisë ku ai jeton, edhe brezave të mëvonshëm që do vinë, një tokë e cila do jetë e shëndetshme, e pastër dhe e paqet. Allahu i madhërisëm e ka cilësuar njeriu si mëkëmbësin e tij në tokë. Të qenit e tillë e bën njeriu të jetë përgjegjës për ruajtjen e ekuilibrave dhe harmonisë mes qenieve në tokë. Një nga përgjegjësitë tona është edhe ruajtja e mjedisit dhe pastërtia në ta. Këtë gjë, njeriu mund të arrijë në dy forma, ose duke e shmangur pa pastërtin me duart e ti, ose duke e parandaluar atë.
profeti alayhiselam na tregon për një person i cili pasi kishte parë një deg me gjëmbër në rrugë e kishte larguar atë dhe Allahu e lavdron atë person. Me këtë shembull ai na le të kuptojmë se pavarësisht sa e madhe, sa e rëndësishme është një punë, qasja që do të kemi ne ndaj asaj pune ka më shumë rëndësi. Çfarë më shumë se sa lavdrimi i Zotit do ta motivonte njeriu dembel për të bërë shkas për heqjen e një pengese qoftë edhe të vogël. Cili besimtar i edukuar me këto kritere do të guxonte të tërhiqte mbi vete hidhrimin e Allahut duke shkaktuar pa pastërti, ndërkohë që ai është përgjegjës për heqjen e pastërtive. Në një moment të dytë, profeti alayhiselam na tregon për njerëzit të cilët i cilëson si bari dhe më vonë shton se çdo bari do të jetë përgjegjës për tufën e tij. Sa do e madhe të jetë ajo tufë, sido që të jetë lloji i saj, njeriu është përgjegjës. Ajo që ka më shumë rëndësi është përpjekja e njeriu, ajo që ka më shumë rëndësi është ana që ai mban, ajo që ka më shumë rëndësi është qëllimi i tij. Profeti Muhammed alayhiselam është cilësuar si rahmetul lil alamin, mëshirë për botët. Në një hadith të transmetuar prej tij, ai thotë: "Kush mëshiron ata që janë në tokë, e mëshiron Allahu që është në qiell." Duke u bazuar te ky hadith, ne si besimtar, por dhe të gjithë njerëzve, i bie përgjegjësia dhe detyrimi që të kujdesemi për të gjitha krijesat e Allahut në tokë, bimët, kafshët dhe për çdo krijesë tjetër, në mënyrë që të përfitojmë nga të gjitha mirësitë që Allahu na ka dhuruar, por edhe të kemi një ekosistem dhe mjedis të shëndetshëm, të qetë dhe të pastër. Ai ishte i kujdesshëm ose të pronte qoftë me fjalë, qoftë me vepra, qoftë me përdorim të sendeve, apo qoftë edhe me ndonjë veprim tjetër të tij. Qoftë në jetën familjare, qoftë në komunikim me besimtarë të tjerë, qoftë në komunikim me jo besimtar apo edhe me grupe të tjera shoqërore. Pra mund të themi se ai ishte simboli i mesmes i ekuilibrit. Ky ishte profeti Muhammed alayhiselam, shembulli i njerëzimit i kujdesshëm deri në detaje për përmirësimin e të gjitha aspekteve jetësore tona. Në veprimet dhe reagimin e profetit ndaj mjedisit, kuptohet se ky planet ku po jetojmë është përgjegjësia jona për të kujdesur për të. A ka mënyrë më të mirë për ne që të punojmë drejt kujdesit për mjedisin, se sa të ndjekim gjurmët e shembullit ton më të mirë, profetit ton, paqja qoftë mbi të? Nuk ka rëndësi madhësia e problemit, por ajo që peshon më shumë është përpjekja që ne bëjmë me vetë dije mbi atë për të cilën jemi përgjegjës, duke përmbushur detyrat tona si mëkëmbës të Zotit në tokë.